Me një solemnitet të modest, me rastin e vënjes së gur themelit të xhamisë së re në lagjen Tusuz, ishin të pranishëm edhe drejtuesit më të lartë të Këshillit të Bashkësisë Islame në Prizren, të cilët iniciativën e këtyre banorëve e vlerësuan si tepër të rëndësishme. Kjo është iniciative e banorëve të lagjës, disa besimtarë kanë marrë një iniciativë dhe janë të bu, kanë ble këtë vend, këtë trullë për ndërtimin e kësaj xhamie të re. Dhe si bashkë islamë, sot kemi prezentu me imam me kolegë tonë për vendosin e gur themelit në formë zyrtare, se këtu është punu veç, po shifët dhe punime që në kry. Shpesoj që me ndihmën Allahu Gjellëshanu me përkrahen e gjematit tonë të qytetit, dhe rëthines, kjo xhami inshallah do të ndërtohet së shpejti, sepse është paraqit nevoja për këta besimtarët në këtë pjesë të qytetit ketë edhe një xhami. Unë jam shumë i kënaqur me vullnetin e besimtarëve të komunës tonë, të cilët angazhohen maksimalisht, japin gjithçka nga vetja tyre për ndërtimin e xhamisë, se ndërtimi i xhamisë është mision i besimtarit. Në atë kuptimin e fjalës mund themi se qysh prej kohës pejgamberit alayhis salam njerëzit kanë garuar në punë të hajrit, në punë të mira, edhe kjo është një shenjë prej asaj që njerëzit garojnë për punë të mira. E ata që u bën sebeb për ndërtimin e kësaj xhamie thanë se ka qenë nevojë kohës që në këtë lagje të jetë edhe një xhami e cila do të marrë emrin e dëshmorëve të cilët u flijuan për lirinë e Kosovës. Iniciativa për ndërtimin edhe një xhami në këtë lagje ka qenë e kamotshme. Ka qenë vite më parë. Se kjo lagje është me popullat shumë të madhe, këtu ku përndërtohet kjo xhami sot, kur është bërë veç realitet, gravitojnë afër 600 shtëpi të cilët xhami afër nuk kanë pas. Iniciativa jonë ka qenë e vite me radhë që ta gjojmë një trull, me falë kush nuk ka pas, kemi arritë që këtë trull ta blejmë, me një vlerë 79.000 euro, prej një grupit të thëmë 4-15 vetëve, të cilët e kanë bletë trullë mbi 50.000 euro. Tjerat i kemi të bu prej lagjës, prej pjesarëve tjerë. E kemi edhe këshillin e gjërë xhamisë, të cilët i koordinojnë punët për mbarvajtjen e punimeve në këtë xhami. Kjo xhami do të ketë emnin xhamia e dëshmorëve apo shahidve. Se për ndryshe në këtë lagje kanë ra mbi 27 dëshmorë, edhe në këtë xhami do t'i kanë emrat të gjithë që ata dëshmorë që kanë ra për këtë tokë, për këtë vend. Edhe imami shumë vjeqari xhamisë më të madhe në Tusuz, Feti Isaku, e vlerësoj të rëndësishme iniciativën e këtyre banorëve për të ndërtuar këtë xhami. Se kjo është vullnetin e poplët, nuk kemi donator dikush, kjo ketë me iniciativën e poplët dhe të ashkar, e besem që nuk do të nalojnë masi se kjo është e poplët. Une isha në xhamin 31 vjen Tusuz, xhamia ka luajtur një rol shumë të madh gjatë kohës luftës, edhe demonstratat kur bëhen strehimet, po edhe gjatë luftës, edhe ndihmat që kemi bërë, kretë kanë shku në përmes xhamisë. Edhe depo ka qenë, edhe që kemi lorën këtu, kemi shku në Shqipëri, kur kemi jarë, prapë depo në kemi gjithë paprish, sa ka ndihmue ajo që fukarat me njerë kanë marë ndihma. E xhamia është e përgjithshme, është edhe për shkollë, është edhe për ambulant, është edhe për tubime, për gjithçka për të mirën e këtij popullit. Allah na ndihmoft edhe egzofshin trit. Fal kontributit të banorëve të kësaj pjese të lagjës, Tusuz janë grumbulluar rreth 80.000 euro vetëm për blerjen e truallit. Këti aksioni iniciuesit e tij besojnë se do t'i bashkangjiten edhe qytetarë të tjerë që brenda vitit të përfundojnë punimet në ndërtimin e kësaj xhamie.